Shqiptarët e paknaqur me nivelin e jetesës, papunësinë, apo dhe për faktor të tjerë që prej vitit 1990 kanë braktisur vazhdimisht vendin, deri në muajin janar të vitit 2018, rezulton se jashtë Shqipërisë jetojnë rreth 1.6 milion shqiptar. Sipas Instat, nga këta 825.000 janë meshkuj dhe 755.000 janë femra. Pjesa më e madhe tyre kanë ikur pas viteve 90, por dhe vitet e fundit ritmi i kurve vijon të mbetet i lartë. Instat sqaron se shqiptarët e larguar jashtë gjatë periudhës 2011-2017 arritën gjithsej në 317.000 persona. Mund të duket paradoks, por është e vërtet. Kjo shifër është më e lartë se sa popullsia e qyteteve më të mëdha të vendit. Fierit, që në janar të 2018-s kishte 298.000 banor, apo dhe Durrësit, që aktualisht ka 278.000 banor. Instat ka identifikuar se mosha mesatare e emigrantëve është më ulët se ajo e popullsisë banuese në Shqipëri. Mosha e popullsisë që ka emigruar rezulton mesatarisht 32 vjeç, ndërsa atyre që banojnë në Shqipëri është 35 vjeç.